ka qenë rregull, sidomos flas drejt te kroatët. Ata kanë pas obligim të premteve në mramje se cili para derës vetë me marrë me pastruë, kaldërmën. Edhe, mës me lonë kun, për brëllogë mës lasin, po as pluhur, as kurgjë me marrë me ujë, edhe të shtuneve rrugëte, ato rrugicet e njërës kanë qenë të pastra. Aja ta që e mojnë men. Me fjallë tjera, ajo është një vlerë materiale, është kultura, është ashtu. Se kanë të bashkë të premten? Po të premten për të shtunën. Se të shtunën, edhe dilën, të shtunën ata punonin. Mirë po të dileve nuk punojnë kroatë. Katolik. Edhe ata, nëse ke shku dishka me të kryin do një punë, ka thonë falë, unë e kam ditë pushim, e kam fest. Ata e konsiderojnë fest. Edhe, i kam pytur pse, ju që po më pytni, pse të premten, se prifti të shtunave del rrugve të janjeves në kohën e caktuar edhe shetit. Edhe kur kalon prifti, kur ka kaluar në vërtet, tash nuk e di, kur ka kaluar prifti, kroatët kanë dalë gjithë para derës me përshëndet.